Përmarë masa në përmirësimin e hapësirës në këtë treg, kështu që do të ndjekim së bashku një material në vazhdim për ta diskutuar pas pak. Çdo të martë këtu në breset të Fush Kosovës, shumë qytetarë nga komunat të Kosovës mbledhen në këtë pazar për të shitur produkte të ndryshme, duke filluar nga produktet ushqimore, tekstil e gjërat të teknike së bardhë. Megjithatë, shitësit që përdorin këtë pjesë për tregti thonë se duhen kushte më të mira nga komuna e Fush Kosovës. Qytetarët thonë se komuna e Fush Kosovës i ka neglizhuar kushtet për të ofruar sa do pak ndim për këta shetës të cilët shesin produktet e tyre çdo të martë. Komuna që të ordë veti se ma mirë se na ma lohe me deshtë. Po sështë interesu më kërkush, veç punën e vetë dhe manene që janë i kërkujna, sa me kryshë. Ushtet normal që dhëtë me konë matë mira, po kur s'ka, gjinja dhëtë me punu di shka, po është normal. Po sigur ta nuk jonë kur gjo, po s'ki qa bënd tash, a i dhëtë me dalë njëre me gjallnue. S'ka, dikush, si ka kushtet e mira, dhëtë me dalë, për me mbijet u diqysh. E një qytetar nga shtetet evropiane, tha se do duaj që këta qytetar të kenë sa do pa kushte më të mira, për shkak se ata ka nevoj të punojnë edhe më shumë për të mbajtur familjet e tyre për shkak të kushteve të vështira ekonomike. Mërë pa siguri të ki këtu e pa regullësiki sa dush. Nuk është e rastishme që ndodhe në rastet, kurse në gjithë tregun shiten mjete që absolut fëmija së nuk gëdhën mu afru nga tyne, le që ata edhe i blenë. E ku mund është me thonë që s'ka pa rregullsi. Po, nuk më varet për i këtyne se këta duhet me jetu dyqysh. Si të shenë konkushtet për këta matë mira, ashtë ta këto se këshin bo. Po këta duhet me jetu dyqysh. Sëtë në këtë ku dimri, për shemëll, minus 3 gradë sëtë ke. Me dalë me shito nuk është letë edhe për ta, mirë po nuk është faj i tyne, faj është naltë, kuptuhet ku. Si do qoftë, ngjajshëm si në pazarin tek mbresja e Fush Kosovës, edhe në komunat e tjera të Kosovës, gjendja e pazareve është sa do pak e njëjtë. E për të diskutuar për këtë çështje, por edhe lidhur me sigurinë se sa ka në